COVID-19 shfaqet në burgun e Drenovës dhe përkeqëson edhe më tej situatën e të dënuarve të tjerë. Prej disa ditësh që prej infektimit me këtë virus ka shkuar në tre numri i të transportuarve në spitalin e Tiranës. Rastimi i fundit ishte ai kur një dënuar i sigurisë së zakonshme, i cili prej spitalit të Korçës u transportua me urgjencë drejt Tiranës. Nga burimet bëhet me di se të tre të dënuarit kanë shfaqur probleme me oksigjenimin jashtë parametrave. Ata po marrin aktualisht mjekim më të specializuar në kryeqytet, por ende janë në kushte jo të mira shëndetësore. Nga ana tjetër vijon karantinimin burgun e Drenovës për disa të prekur të tjerë.